përshmëritje show ke shosje dashtëna, kjo nuk është një reklam, kjo është një mesaj sensibilizus, i kja i to ban 2500 lek edhe ekonomin anti-djers. Kjo që ju lutem shumë, dashni me pështu në jetë njërit, dashni mas me vraken, mas me mytken, mas me nëllë nëj aksident nëj shoferit, ju lutem, hargjoni 3000 lek ose 2500 lek, blene, hidhe të poshtë të sitoa, ose dhe në tropë dhe në krysë, ka problem, vështë ju vinë era anti-djers, se e hani drejtë si punën, po, a ka mundësime dhe të njëse dhe në me qërkullu me fogona, dhe në me qërkullu me taksia. Përdoj me i interesant i djesë me i hongër, dërri si kërë t'i hongër, 3.000 lek ben, lëni korona pa pi, lëni paket që mda keza pa ble, mase pini i kafe nade, ose i orange juice mramet, ose i shisha gjatë ditës, bleni një loj anti-djesë. S'ka problem, edhe 1.500 lek që a shumë me rull, nuk ka pikë problemit, mund të t'ma kënë falë, ka dërë zëllisë që s'kam pas lek me ble, dhe të po, më këshëllune me përdojë lona dhe të shë më jem rahat. Blene, shnet.